Mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Demokratike nisi me 1 minutë heshtje në kujtim të Sokol Oldashit. Në një fjalim dedikuar deputetit demokrat i cili humbi jetën pak ditë më parë në një aksident tragjik, Basha zbuloi dhe bisedën e fundit me Oldashin, ku në fokus ishte palishmëria e qeverisjes Rama Meta dhe betejë për të mos lejuar përpjekjet për përçarjen e Partisë Demokratike. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në një fjalim të ndjerë zgjodhi t'ia dedikojë të gjithë minutazhin përballë medias kujtimeve që la pas deputeti Sokol Oldashi, por dhe falenderoi të gjithë ata që u solidarizuan dhe u bën njohësh me dhimbjen për ndarjen e tij nga jeta në aksidentin tragjik. Duke sjellë në vëmendje një episod të takimit të fundit që kreu i Partisë Demokratike ka pasur me të ndjerin Oldashi, Basha tha se Partia Demokratike është edhe më e vendosur për të çuar përpara platformën e tij për një opozitë fort përballë qeverisjes arbitrare të majorancës së majt. Folëm shtruar për zhvillimet politike, ndam të njëjtat pikpamje për qeverinë e shumicës sotme që është shndruar në një faktor rreziku për demokracinë dhe ekonominë shqiptare me paligjshmërinë dhe arbitraritetin e saj të ngritur në sistem brenda një kohe të shkurtër. Ndam gjithashtu bindjen se përballë këtyre sfidave, grupi ynë parlamentar dhe mbar Partia Demokratike duhet vazhdojmë të qëndrojmë fort me fakte, profesionalizëm dhe argumente, me bashkim dhe kohezion të fort opozitar, duke bërë nul në këtë mënyrë çdo përpjekje apo projekt kundërshtarëve tanë në qeveri për të futur përçarje, për të krijuar opozitën e opozitës me qëllim dobësimin dhe eliminimin e Partisë Demokratike që është ëndra këtyre vjetër.